kur flasim dhe shohim çdo ditë. Në praninë të pjesëmarrësve të shteteve të ndryshme, derisa po diskutohej për paqen e sigurinë, zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut Artan Grubi nuk la pa e përmendur raportin e Dikmartit. Grupi në forumin për gratë, paqen dhe sigurinë tha se ky raport i ka vendosur një luftë së drejtë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. A ime këtë rast u shpre se kjo është një shpike që përputhet me propagandën e Putinit për Ukrajinën bazuar në gënjeshtra. Një shpike që përputhet me propagandën e Putinit për Ukrajinën bazuar në gënjeshtra. I ktheja ato në fakte të paverifikuara pavarësisht faktit se Kombet e Bashkuara gjykata penale ndërkombëtare për ish Jugosllavin përballë raportit të rrem dhe i mbylli hetimet si të pabazuara. Ndërkaq zëvendës ministri e parë jashtme e Ukrainës, Emine Japarova, krahasoi presidentin rus Vladimir Putin me ish presidentin serb Slobodan Milošević. Ajo tha se Putini është Miloševiqi i ri dhe se të dy i kanë duart e një losura me gjak. 30,000 female soldiers. 30,000 ushtare kanë luftuar krah me burrat në Ukrainë. Nuk lodhen. Ato po i sakrifikojnë jetën e tyre për një Ukrainë të lirë e të pavarur. Njëkohësisht Rusia i mban rob me qindra gra edhe ato shtatë zëna. Sot Putini është Miloševiqi i ri. Të dy i kanë duart e një losura me gjak. Russia holds hundreds of Për trimërin dhe kontributin e dhënë, presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, gjatë forumit ndau medalje presidenciale për gratë e Ukrainës. Ndërsa për rëndësinë e integrimit të grave në fushën e sigurisë, foli ministri i mbrojtjes Armand Mihaj. Integrimi i grave në sektorin e sigurisë është i rëndësishëm, sepse është iluzion të besoj se do të ketë stabilitet pa përfshirjen e grave duke pasur parasysh që shumica popullsisë janë gra. Gjatë forumit u rikujtua edhe trashëgimia e ish sekretares amerikane e shtetit Madeleine Albright. Për këtë të fundit, u mbajt një panel i veçantë diskutimi për angazhimin e saj për avancimin e të drejtave të grave dhe paqen.